Imagjino si kur ka një orë gjatë natës, kur të gjitha dyert e qiellit janë të hapura dhe po të presin. A do ta humbasësh? Ngrihu për namazin e natës, Qiyamul Leil. Shumë prej nesh ankohen për brenga, për ngushtim të shpirtit, për lutje që nuk pranohen dhe për zemra të ngurtësuara, por neglizhojmë një qeles të madh, namazi i natës. Vlerat e namazit të natës. Falja e gjunaheve. Namazi i natës shlyen mëkatet dhe pastron zemrën. Të afron me Allahun, është një adhurim me të cilin robi afrohet te Zoti i tij dhe fiton shpërblim të madh. Realizimi i dëshirave është prej shkaqeve që ndihmojnë në realizimin e ëndrave dhe synimeve. I dërguari i Allahut ka thënë: Allahu zbret në qiellin e kësaj bote çdo natë kur kalon 1/3 e parë e natës dhe thot: Unë jam mbreti, unë jam mbreti. Kush më lutet që t'i përgjigjem? Kush më kërkon që t'i jap? Kush më kërkon falje që ta fal? Dhe kjo vazhdon deri në agim. Shkak për të hyrë në xhenet. Në hadith thuhet: përhapeni selamin, ushqeni të tjerët, mbani lidhjet farefisnore dhe faluni natën kur njerëzit flen. Do të hyni në xhenet me paqe. Largon nga mëkatet. Të ndihmon të largohesh nga gjunahet dhe veprat e këqija. Namazi më i mirë pas farzave. Është namazi më i mirë pas namazit obligativ. Qetësi shpirtërore. Sjell rehati, qetësi dhe paqe të brendshme. Si falet namazi i natës? Koha e tij fillon pas namazit të yatsis dhe zgjat deri në agim. Koha më e mirë është 1/3 e fundit e natës. Mund ta ndash në 4 pjesë: leximi i Kuranit, namaz, istikfar, kërkim faljeje, dua, lutje. Falu sa të kesh mundësi, qoftë edhe 2 rekate. Shto lutjet dhe istikfarin. Lexo nga Kurani sa të mundesh dhe përmend Allahun. Është e pëlqyeshme që besimtari ta vazhdojë namazin e natës rregullisht, edhe nëse është pak. Si ishte profeti alayhi selam në namazin e natës? Nga Aisha radiallahu anha transmetohet se profeti alayhi selam falej natën derisa këmbët i ëjteshin. Ajo i tha: pse e bën këtë, o i dërguari i Allahut, kur Allahu t'i ka falur gjunahet e kaluara dhe të ardhshme? Ai u përgjigj: a të mos jem një rob falendërues?